Tirana u shndrrua sot në kryeqytetin e Evropës duke hapur derën për 27 liderët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, së bashku me udhëhecit e rajonit. Kryeministri Edi Rama ishte mikprisi i tyre në sheshin Italia para stadiumit e Erol Benja. Të parët që shtrënguan duart me Ramën ishin kryeministri i Maqedonisë Dimitar Kovacevski, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe ai serb Aleksandar Vučić. Pjesë e samitit u bën edhe kancelari gjerman Olaf Scholz, kryeministri i Italisë Giorgia Meloni apo kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis. Pasi shijuan tingujt e muzikës popullore, diskutimet e samitit u përqendruan te lufta në Ukrainë, antarësimi në BE, kriza energjetike apo lufta kibernetike. Pas punimeve të samitit që zgjatën disa orë, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, në konferencën e përbashkët me presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel dhe kryeministrin Edi Rama, njoftoi mbështetje buxhetore prej 1 miliard eurosh për energjinë. Një temë madhore është që duam të përballemi me sfidat e luftës dhe me energjinë. Fakti që familjet dhe bizneset këtu po kalojnë po aq vështirësi sa ne, është e rëndësishme që të mbështeten. Do të japim 1 miliard euro, nga të cilat 500 milion euro mbështetje të drejtë për drejtë buxhetore për familjet në nevojë dhe bizneset në nevojë. Ndërsa pjesa e dytë janë mbështetje për infrastrukturën që do të ketë investime për energjinë rinovueshme. Bashkëpunimi nuk duhet të jetë vetëm BE Ballkani Perëndimor, por edhe mes vetë vendeve të rajonit, dhe në këtë frymë von der Leyen vlerësoi nismën e Ballkanit të hapur. Ju përgëzoj për këtë ecuri gjatë muajve të fundit, është gjë e mirë për rajonin që ju keni nënshkruar marrëveshje me njëri tjetrin për të bërë tregtinë më të lehtë në rajon dhe për të krijuar vende të reja pune, shumë e rëndësishme për qytetarët. Presidenti Charles Michel nga ana e tij e ndali theksin të bashkëpunimi për të përballuar pasojat e luftës e për të luftuar emigracionin. Të përballojmë bashkë pasojat negative të sulmit të Rusisë, ka patur pasoja të rënda në fushën e energjisë, ekonomisë dhe në fushën e furnizimit me ushqim. Duhet një paketë financiare për të mbështetur Ballkanin Perëndimor për të luftuar këto pasoja. Emigracioni nga ana tjetër është një temë sfiduese dhe ne përballemi me vështirësi dhe me rritjen e shifrave. Ky bashkëpunim konkret është thelbësor. Veç mbështetjes së siguruar për energjinë, samiti prodhoi edhe një marrëveshje që do të ndryshojë të studiuarit në universitet në të ardhmen. Pasi të jenë përfunduar të gjitha procedurat, studentët tanë mund të studiojnë prej këtej në çdo universitet evropian në mënyrë digitale, dhe universitetet tona mund të lidhin alianca. Kjo është diçka që deri tani ishte e pamundur, vetëm po të isha antar. Fjalën e tij Edi Rama nuk e mbylli pa treguar për dashurinë e shqiptarëve për Bashkimin Evropian. Jemi akoma gati të japim jetën për mikun, larg qoftë të ndodh diçka, por jemi këtu. Kur nuk do ta përdorja këtë moment për të kritikuar apo për të thënë gjëra që i them fare lehtë kur jam në Bruksel. Shumë prej tyre po thoshin dielli, dielli, dielli. Dielli mrekullueshëm, ja dolëm pas 10 ditësh moti Brukseli, të sjellim diellin për ta. Çfarë mund të bëjmë më shumë? Jeta jonë është në dispozicionin tuaj. Sa i takon integrimit të Shqipërisë në BE, liderët një zëri thanë se kjo varet nga përmbushja e detyrave.